bara för ränder på sin vendimit për apjash dhe ekstrakteve për 204-205. Të mërkurën u mbaj takimi i radhës i nivelit të lartë në Bruxelles në kuadrë të proces të dialogut, të lehtësuar nga përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe të sigurisë dhe zëvendës presidenti i Komisionit Evropian, Josep Borrell, si dhe emisorit të ti special Evropian, Miroslav Lajçak. Ky është takimi i parë i nivelit të lartë në EAS pas sulmit terrorist në banjës të Zveçanit, nga një grup paramilitar serb me organizimin, mbështetjen dhe financimin e shtetit serbis. Pas 9 muajve nga sulmi, krye terroristi Milan Radojčić është ende i lirë në Serbi dhe mbrohet nga Serbia. Ne nuk mund të angjallim heroin ton rështerin e policisë Kosovës Afrim Bunjaku, por Serbia duhet t'ja dorëzoj Kosovës grupin paramilitar që kreu sulmin terrorist me në krye Milan Radojčićin që të gjithë ata të përballen me drejtësi në Kosovë. Është arritur që grupi i terroristëve të identifikuar në sulmin në Banjsk të hyjë në sistemin e urdhër arrestit ndërkombëtar. 39 persona të atij grupi, nga 47 të identifikuar qartë, ndodhen në listën e kërkimit ndërkombëtar nga Interpoli. Për aq kohë se Radojčić dhe grupi i tij është i lirë dhe i mbrojtur në Serbi, nuk ka mirëbesim në dialogun për normalizim. Në shkurt të vitit të kaluar, u dakorduam për marrëveshjen bazike në Bruxelles për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, e cila u shpall si ligjërisht e obligueshme nga përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme e të sigurisë Josep Borrell. Bi model në asaj ndërmjet dy Gjermanive njohjes de facto reciproke, siguruam marveshje ndërmjet palve kontraktuese pra Kosovës dhe Serbis që njeh integritetin teritorial të shtetit Kosovës dhe garanton që palet nuk do të sulmojnë njëra tjetër. Kretë kjo bazë për fëqinësi të mirë evropiane. Ne kemi pranuar marrëveshjen dhe kemi kërkuar disa herë që e njëjta të formalizohet me nënshkrim dhe deponim në organizatën e kombeve të bashkuara. Mirëbesimin dialog dhe në zbatim të marrëveshjes është humbur edhe me letrën që ish kryeministja Ana Brnabić ka deponuar në 13 dhjetorin e vitit kaluar të shërbimi i jashtëm i Bashkimit Evropian, pasi e lexoi në prani gjithë liderëve të 27 shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. E ajo letër thotë që Serbia marrëveshjen bazike nuk e konsideron të pranueshme as në tërsinë e saj e as ligjërisht të obligueshme. Andaj ajo letër duhet të tërhiqet. Letra e 13 dhjetorit nga ish-kryeministja Brnabić në Bruxelles dhe marrëveshja bazike e 27 shkurtit gjithë një vitit kaluar në Bruxelles, janë në kundërthënje themeltare me njëra tjetra. Për të garantuar respektimin e marrëveshjes në të ardhmen, duhet që ajo të nënshkruhet, sepse vetëm nënshkrimi garanton zbatimin e saj. Edhe të ketë tërheqje të letrës së zonjës Brnabić, edhe nënshkrim të marrëveshjes nga zotri Vučić. Në tri takime bilaterale sa u zhvilluan të mërkurën, ne paraqitëm këto tri kërkesa të garancisë, që në fakt janë mburoj për vetë marrëveshjen bazike e cila është në nësëm të vazhdueshëm nga Serbia. Presidenti i Serbisë nuk ishte i gatshëm të respektoj asnjën. Pra asë në nënshkruaj marrëveshjen, asë të tërheq letrën për refuzimin e saj, por as të dorëzoj kryekriminalin Radojčić. Ne jemi për dialog për normalizim dhe duam normalizim të marrëdhënieve për fëqinësi të mirë. Kjo bëhet me pranim në tërësit marrëveshjes të së ne kemi arritur dhe me zbatim të tërsishën të saj. Me zbatimin e plot të marrëveshjes dhe jo vetëm të disa neneve të saj. Në nënshkrimi marrëveshjes do të nënkuptoj formalizimin, tërheqja e letrës së ish-kryeministrës Brnabić do të nënkuptoj seriozitet për fillim të zbatimit,
kurse dorëzimi i kriminalit radojqesh dhe grupit të ti paramilitar do të nënkuptoj vendosje të drejtësis dhe bashkëpunim të mirë fqinësor. Hera e parafundit, kur u takuam, ishte 14 shtatori i vitit kaluar. Vetëm 10 dit pas të ti takimi, ndodhi sulmi në Banjsk. Kësaj here, një dit pas takimit, Serbia ndaloj mbajtjen e festivalit tradicional kulturor Mirdita Dobardan, një festival këmi një histori 10 vjeqare të festimit të diversitetit dhe bashkimit e bashkëpunimit të artistëve nga Kosova dhe Serbia. Në mes në shfaqeve në këtë festival, ishte paraport të jetë edhe shfaqja babaj dhe babaj, nga jeton në Ziraj dhe me regji të Kushtim Koliqit. Kjo shfaqje, përveç se jashtëzakonshme për nga skenari dhe performanca e aktorve, Ilire Vinca, Bujar Ahmetje, Kosovare Krasniqi, është jashtëzakonshme sidomos për audiencën Beograd. Edhe për faktin se trajton çështjen e personave të pagjetur dhe të zhdukur me dhunë gjatë luftës në Kosovë. Një plag e cila ende kullon në shoqërinë tonë. E kush do të besonte që 35 vjetë pas fjalimit famkeq të Slobodan Miloševićit në përvjetorin e të ashtu quajtur betejë e Kosovës në vitin 1989, zëdhënësi i tij, tash ministri i punëve të brendshme të Serbisë, Ivica Dačić, do të nderonte edhe më tej trashëgiminë e mosdurimit dhe armiqësisë regjimit të tij ndaj Kosovës. Sot kur Serbia do të duhet të distancohej nga ai fjalim makabër pikrisht në 35 vjetorin e mbajtjes së tij, e që ishte edhe dëshmi në tribunalin e Hagës kundër Miloševićit, ajo po i bën vepër ato fjalë të tij. Edhe një herë, edhe një rast tjetër, edhe një formë shumë në të cilën Serbia po e shfaq shovinizmin e saj të paepur ndaj çdo gjëje që ka të bëjë me normalizim, paqe, drejtësi dhe pajtim. Të dashur qytetar, besimin tuaj me vendosmëri të treguar për të luftuar krimin dhe korrupsionin e për t'ia kthyer qytetarëve dinjitetin për të vendosur drejtësi. Andaj më lejoni që të adresoj edhe një çështje tjetër me shumë interes. Në këtë qëllim kemi hartuar dhe miratuar ligjin për byron për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme, ashtu siç kemi hartuar e miratuar edhe ligjin për Këshillin Prokurorial të Kosovës, i cili në seancën e radhës do të votohet në lezim dytë. Për më shumë prokuror efikas e të pavarur nga politika e për një institucion të pavarur që do të kthente pasurinë e vjedhur. Të dy këto ligje, si reforma thelbësore për sistemin e drejtësisë dhe luftimin e korrupsionit, u konsultuan edhe me Komisionin e Venedikut. Komisioni i Venedikut i aprovoi të dy këto. Jo vetëm për shkak të qëllimit që kishin, pra luftimin e korrupsionit, por edhe pse siguronin pavarësi në vend të korporatizimit në Këshillin Prokurorial. E dobi publike karshi pasurimit pa bazë kriminal e individual. Me gjithë këto, Gjykata Kushtetuese e Republikës Kosovës rrëzoi që të dy ligjet, duke zgjedhur kësaj të vonoj ndjekjen e krimit ta vonoj reformën tonë. Me 5 vota për, në raport me 4 vota kundër, Gjykata Kushtetuese ka gjetur që Kushtetuta është shkelur me ligjin për byron për konfiskimin e pasurisë fituar në paleshme, duke treguar kështu që Kushtetuta ndryshe shihet nga gjysma gjyqtarëve të Kushtetutës e në raport me gjysmën tjetër të antarëve të gjykatës kushtetuese. Njëkohësisht, kjo gjykatë gjen që manipulimi në blerjen e insulinave dhe kësaj rrezikim të shëndetit publik nuk është faj i antarës së OSHP-s të shkarkuar nga kuvendi me propozim të qeverisë, sepse nuk ishte dëshmuar shkelja e etikës punës si bazë për shkarkim. E rrezikimi i shëndetit publik dhe manipulimi me tendera milionësh për gjykatën kushtetuese nuk është në kundërshtim me kushtetutën dhe vlerat e saj. Të dashur qytetar, të nderuar koleg të qeverisë sonë, 1 vjet e 4 muaj i andashur gjykatës kushtetuese ta sjell vendimin për byron. Ende të papublikuar e të paqartë. Uroj që nuk do t'i duhen edhe 4 muaj tjerë
që ta publikoj atë gjykimin. Ndërkohë kërkoj nga Ministria e Drejtësisë që më një herë të filloj me ndryshimet dhe të procedoj me urgjensë në qeveri. Drejtësia duhet të bëhet, drejtësi duhet të ketë, drejtësi do të ketë.